Prokuroria e posaçme ka depozituar në gjykat dosje në ngarkim të ish-ministrit të mbrojtjes Fatmir Mediu për çështjen Gërdeci. Gati 15 vite pas shpërthimit tragjik në fabrikën e demontimit të municioneve, SPAK kërkon gjykimin e ish-funksionarit të lartë për veprat penale të shpërdorimit të detyrës dhe shpërdorimit të detyrës në bashkëpunim me subjekt ushtarak kuadër komandues. Sipas prokurorëve të posaçëm, në cilësinë e ministrit të mbrojtjes, i pandehuri Mediu në bashkëpunim me funksionarë të tjerë të ministrisë, përfshi edhe ushtarak komandues, kanë nxjerrë disa akte nënligjore në kundërshtim me ligjin dhe një VKM të vitit 2007 për procedurën e trajtimit të armëve. Përmes këtyre veprimeve, SPAK pretendon se janë dëmtuar interesat e lishme të shtetit dhe janë sjell avantazhe të padrejta shoqërisë SAK dhe Alba Demil, të cilat bënin demontimin e municioneve. Hetimi i Mediut nga SPAK nisi në vitin 2021 në zbatim të një vendimi të apelit që riaktivizoi çështjen e pushuar ndaj tij nga gjykata e lartë në vitin 2009. Ish-ministri në vimësi ka mohuar çdo akuzë kundër tij për çështjen Gërdeci. Këtë akuzë nuk e pranoj, jam i pafajshëm. Diskutimi që patëm me prokurorin e çështjes tha që nuk ka asnjë element shtesë përveç atyre që domun kanë qenë të zhvilluara në atë kohë. Që unë e thashtë e njerë, për mua ka qenë tërsisht e motivuar politikisht e asgjë më shumë se kaq. Për dosjen Gërdeci, SPAK ka shtrirë hetimin edhe mbi procedurën e shitjes o municionave luftarake shqiptare ndaj shoqërive të huaja Evdin LTD me seli në Qipro dhe AEU me seli në Florida. Për këto episod, SPAK njoftoi se ka ndarë çështjen duke regjistruar një hetim të ri, ku po hetohet mbi dyshime të kryerjes së veprave penale të korrupsionit dhe pastrimit të parave.